U falenderohem shumë të gjithë piktorëve, të cilët sot kanë punuar dhe të gjitha këto piktura që i kanë punuar brenda ditës, ata i kanë dhuruar komunës Tetovës. Ndërkohë që ne duke pasur parasysh që kemi jashtëzakonisht shumë miq ndërkombëtar, do i shfrytëzojmë që ta promovojmë sa më tepër që mundemi artin dhe kulturën që e krijojnë ato. Mbrëmje sot me, do me thënë, e ka këtë pjesë, do me thënë, të aktivitetit të artistëve figurativ, dhe pjesa tjetër është monodrama edhe mbrëmja, do me thënë, leximi poetik. Jam e kënaqur shumë me nivelin që e kemi ngritur, do me thënë, këtë vit, dhe që jam shumë e bindur që niveli i këtij viti do të jetë një motiv për ne që verën e tretë kulturore ta bëjmë me nivel akoma më të lartë artistik dhe normalisht me përkrahje akoma më të madhe, pse jo edhe shtetërore. Po, në këtë rast ne jemi pjesë e manifestimit Vera e Tetovës dhe Shoqata e Artistëve Figurativ, normalisht me disa antarë të vetët, me 10 piktorë, morë pjesë në hepeningu një ditor për këtë event edhe da kontributin e me vetë me 10 pikturat të cilët ja japim komunës të Tetovës. Në këtë rast ne kemi edhe një paraqitje tjetër, disësh me datë 25 sa që komunë uri, të këti mujtë në qendrën e Iliria në Tetovë, do të pikturojnë në vend publik dy autorë të kësaj shoqatës, Enver Selimi dhe Jakub Ahmeti, edhe aty do të kemi dy panele pak më të mëdha, gjithsesi nga 2 metra në 4 metra, do të thënë ka një 8 metra katror për shoqë do të kenë të dy artistët edhe më në emër mendje se atë ditë do të na befasojnë kënçë. Natyrisht komuna e Tetovës neve në ka përkrah, presim tash edhe përkrahjen për lidhur me investimet kapitale shoqatës, gjithësisht për rreth shtëpis artistëve, e cila është në ndërtimin e sipur, edhe pse mos të kuadrojmë edhe në projektet konkrete të cilat organizon me thonë komuna në sferën e kulturës në lëmin tonë. Faleminderit juve. Në ekspozita është në kuadër të Vera Kulturore të Tetovës, e cila organizon komuna të Tetovës. Edhe kjo ekspozita është e parapanë dhe është me pejsazhet nga qyteti të Tetovës. Se për këtë këtu, ju këtu kanë marrë pjesë 10 artistë nga Tetova, edhe këtu janë përzime dhe gjinia femërore dhe gjinia maskullore, dhe këtu sa e shoh unë, si pjesëmarrës, këtu kemi pejsazhet qytetit, shembull, dhe pejsazhet malit qarë. Hajru Shiseni. Vrasi e hekër dhe gjatë. Nërë në mjerë. Gjatë, jo me gjatë.
se sa të vrash një burë, dhe sheshi të martosh me vlane ti. Ta mama shtë... Lot, e pritja u shimi, në kohë të gabuar fjalet në gjoken, u tret pa kuptimësia, dhe që rinik të qka përderdura me madhështi gjarëprore, po s'ka në vlerë mbi gërmava, në esperanto e eshte në eruditot, ngecën fjallat, si para Ciceroni të engu, kur makës ish përprish ëndrat, asnë të vrastare së në poshtëm, madrigali mori vello dhe mshurie. Bukën e varë dhe verën e kuqe, ka heri pa të mshtruar në sofër, edhe kur krushqit bëni një hond asme, e trimat ngrinin flamë i lirie, në dasma e në vaje, në krismë për shëndetse për lindje, e trashtimtarit të pullës, kur derdeshin gjaqet për fjallë dashurish, atëherë dhe sot, po edhe sot, kemi gjak të bekuar të rëndish. Ti akoma ecën detit transparentën në të tim, ecën bashkë me gjurën të temën të mirë. Ti këtën kohën për kote ke, s'mu të thesh me si kristallin e distanës, po bojmë i hije që lëvizin në drejtim të fundre. Me latke bërej shkërqimin e ngrit të pavarësisë tënde. Ti ikën sa shdukesh, të gëllon pas aurorën e lakumirës. Ti ikën drejt djelit, drejt vetmisë kozmike, bashkë me të shiren tënde për pavarësisë. Por ti e, unë kam poezit e mija me cilët bëjt që sharake ty dhe zdo t'i stanë të qepër. Dhe kjo ishë një lezim letrar, një mbrëmje letrare, me pjesëmarrës dhe më thonë të kryusve nga Tetova, por edhe nga Gustivari, më thonë kryusit të Lulzi Mazirin nga Gustivari, cili është sigurisht që pashmangshëm në këto manifestimet të cilat organizohen në Tetov. Këmë brëmë letrarë është në kuadrë të manifestimit të 10 ditor në vera e kulturës tetovare, e cila, du më thonë, si vjetë, më thonë, startojnë brëmë me muzikën, du më thonë, klasike të orkestës e retë nga Tirana, dhe vazhdoj sonte me ekspozitën e piktorve, me mbrëmjen letrare të kryuseve nga Tetova, dhe pasoj, dhe më thënë, me monodramën të luajtur nga Burani, e cila, dhe më thënë, ishte një monodramë të për e realizuar dhe në nivellet të për të larta artistike. Gjithë kjo, dhe më thënë, bënd të kuptojmë që Tetova seriozisht ka filluar të lëviz në aspektin kulturor, në vektorin e vetë kulturor, duke hapur dimenzionet tjera, dhe më thënë, të jetës kulturore, duke pasuruar, duke sjell prurje të reja, duke sjell përmbajtje të reja, të cilat sigurisht janë menaxhuar nga një staf shumë profesional, nga kabineti i kryetarës së komunës së Tetovës Teu Tarifi, dhe normalisht edhe nga sektori përkatës, domethënë nga sektori për arsim dhe kulturë në kuadrë të komunës së Tetovës. Ne besojmë domethënë që edhe ne të tjera do të jenë kështu të pasura me këto përmbajtje artistike, por edhe me përmbajtje tjera kulturore, të cilat realisht domethënë japin një tjetër tingull, një tjetër ritëm jetës kulturore këtu në qytetin e Tetovës. Unë s'par jam shumë i knaqur që në qytetin tonë përorganizohet një fest e këtil, vera kulturore tetovare. Ne si artist jemi të gatshëm, kemi qenë gatshëm gjithmonë për të dhënë kontributin tonë për këtë qytet, për këto qytetarë, për këto bashkëvendas, për vetë vete në fund të fundit, që të bëjmë një tradit të ketë sa më shumë aktivitetet kulturore. Monodrama Shëmeti është një nga shfaqjet më të pëlqyera të mia, që e dua me gjithë zemër, sinqerisht, dhe e ndjej shumë kur e luaj. Mendoj që publiku e priti shumë mirë, reagimet ishin të mira. Shpresoj që është një realitet i cili prek edhe këtë masë, edhe këtë pjesë të popullatës. Është një Hamlet shqiptar
në rrethana balkanike, në rrethana të pasluftës dhe shpresoj që spaku njëherë çdo njëri nga publiku kanë gjetë një emocion në zemër. Ishte një befasi e këndshme që sonte në kuadër të aktiviteteve të 10 netëve të kulturës. Organizatorët përcaktojnë edhe një mbrëmje poetike. Ishte një shoqëri e mirë mes poetëve cilët dhuruan valgje nga krijimet e tyre. Ishte një kënaqësi, unë ndjehem shumë mirë, besoj se të njëjtën ndjenjë ndan edhe publiku pjesëmarrës. Urojmë që aktivitetet e këtilla të jenë në vazhdimsi e sipër dhe të poet takimet e këtilla të kemi me në organizime më të shpeshta.